Mëngjes Matilda, shumë faleminderit që jemi neve. Në fakt po diskutoni për mbiemrin, unë gjithmonë kam thënë Matilda Mcini ty. Jo, jo, Mcini, është problem vetëm. Mëngjes Arjola, mëngjes Arjon, faleminderit për ftesën. Mëngjesi për ne që rrim vonë në darkë është i vështirë pa diskutim, ndaj megjithatë ne bëjmë sakrifica. Për gjërat që duam, thuaj. Ndërsa sa i përket mbiemrit, kam një histori çuditshme me mbiemrin Arjon dhe nuk të ka ndodhur vetëm ty, për shkak se dy bashkëtingëllore pak e vështirë, ndoshta disi çuditshëm shpesh. Të ja zakonisht që kur e lexon kështu nuk është shpesh. Edhe kjo ndoshta ka konfuzuar edhe ty. Ne bashkë jemi, kemi 15 vite? Po. 15 vite. Nga 15 njeni? Vite, Matilda, po e bëjmë prezantimin nga jeni. Matilda, një nga top modelet shqiptare, nuk kishte të tjera. Linda Poda, Matilda, pak vajza ishin ato që realisht ishin modelet e vërteta në Shqipëri që sfilonin. Dhe kur ne kishim nevojë për vajzat të cilat performonin ashtu siç duhej veshjet tona, normalisht do shkonim te profesionistët. Po ishim një grup në fakt që ishim shumë afër me njëra tjetrën dhe ishte ndryshe. Megjithatë kanë dalë vajza Shqipëria ka vajza shumë të bukura, edhe në çdo brest ka freskinë e vet, ka bukurinë e vet. Në atë periudhë ju ishit. Në realitetin e vet. Megjithatë unë kujtoj një moment shumë të bukur atë periudhë. Atë është nga kujtimet, pasionet, ndoshta që do mbesin gjatë modelingu. Është zgjedhjeve që bëjmë në jetë, modelingu. Nga modelingu në lajme. Po, nuk ka shumë kalim. Jo, nuk e ka kaluar te lajmet, jo. Jo. Presi do ta tregoj. Po pra, sigurisht ne këtë histori duam të dëgjojmë tani, si u bëre pjesë e modelingut dhe më pas si u bëre pjesë e edicionit të lajmeve në Ora News. Ishte pa planifikuar nga unë që të bëhesha pjesë e modelingut. Thash, fëmijë, adoleshente, shpeshherë në batuta, apo në shaka me shoqërin, apo... 18 vjetë që ke qenë, apo jo? Jo, kam qenë, në 2004 kam marrë pjesë për herë të parë photoshooting, modeling, pastaj tek kompeticionet e bukurisë, e kështu me radhë. Me Fadil Berisha. Po, dhe duke qenë pak edhe për këdhelur a shtëpisë e fisit dhe sigurisht që më jepnin më shumë kredit se për këtë dëshirës apo për ta quar më te i shtysin apo pasionin tim për të qenë pjesë e modës dhe për të provuar disi atë bukurin të quajmë në thonjza. Kështu nisi, si gjithë pasionet e adoleshencës. Po pse bitisi? Nuk bitisi, unë nuk do ta quaja bitisi. Unë mendoj që në jetë secili nga ne ka një fazë caktuar për çdo gjë që zgjedh të bëj. Dhe unë mendoj që për aq sa unë isha pjesë e modës, e kam shijuar, i kam marrë më të mirën, jam kënaqur, është një nga eksperiencat e mia që pa diskutim do mbesi gjatë. Më shumë sa aq. Dhe besoj që aq, besoj që nuk kisha çfarë më. Ti merja modelingu. Nuk e pendo një moment, Matilda, për shumë të shkoje jashtë, të shihje tregun jashtë, jashtë bëj moda mirë filë të azje dhe ishte një tjetër loj trajtimi që oftete për modelet. Në pagesa, në form të komportuari. Shiko, do të themi një gjithë e lekët. Vetëm në duat të ndryt e lekët. Nëse mërnin një, këto mërnin 100. Më beso për këtë gjë. Më beso sepse e kam paguar unë vetë, kështu që e di shumë mirë se sa merri. Nisë, po, si shifrat e jashtme, nuk është afruar një Shqipëria. Ka që një nga sfidat e tjera të mija, e kam provuar për diskutim, thash pak më herët, kam patur fatin ndoshta të bashkëpunoj edhe me emra shumë të njohur të botës së modelingut, si Fadil Berisha, një mundësi që ndoshta për shqiptarët në kohën kur ishte pak ndoshta disi e cunguar ideja. As kishte Instagram. Kishte Instagram pa diskutim, rrjetet sociale nuk kishin kaq MySpace kishte atë. Po, ishte MySpace, High Five, nëse më mund, ka qenë diçka, po prap nuk kishin ato marketingu i mirë fillt. Dhe kam patur një eksperiencë të tillë, po gjithë një, jam munduar të bëj disa paralelizma, të balancoj ato çfarë dua, ato çfarë mund t'jap. Për mua rëndësi ka patur jashtëzakonisht edhe familja, dhe shpesh më është dashur të bëj zgjedhje ndoshta për te pasionit tim, për qënë edhe pranë familjes. Ju bërë nënë në moshë të re, apo jo? Po, pastaj ishte pas eksperiencës New Yorkut. Në moshtre. Kështu që e gjithë piknisja ime, dëshira ime e ka hershme, që fëmi ka qënë të bësha pjese e artit, të bësha pjese medias e televizionit, në një forma për në një tjetër, ndoshta disi nisa me modeling tangent më pas
pavarësisht hezitimit dhe shpeshherë edhe frikës ndrojes nëse unë do t'ja dalë dot, shkoj atë. Është dhe profesion me afat skadenca, ja? Kështu që... Pa tjetër, frika besoj ka qënë dhe ajo. Po, nuk është jo frika se vjen afat i skadences, por frika që të bësh pjesë e medias, media të përfshin është një rreth vicioz, aq sa i bukur, aq edhe i vështirë. Dhe pa diskutim, unë e kam parë me përgjegjësinë më të madhe, jo vetëm punën time në media, por në çdo aspekt, në çdo drejtim, në çdo eksperiencë që unë kam patur, në raport me atë çfarë kam zgjedhur të sfidoj veten dhe të ushtroj, ka qenë paralelisht me gjithë përgjegjësinë që më karakterizon mua. Dhe kjo ndoshta ka qenë një nga mirazhat më të mëdha. Që do të thotë për ta treguar historinë nga modelingu, si kaluam edhe një herë në televizion? Krejt rastësisht, nga modelingu shkëputem për një periudhë kohe, i dedikohem familjes, djalit, ardhja një jetë e djalit ndryshoi gjithë shkatimin, pa diskutime ju kthye motivi i jetës time, motiv për cilin ndoshta më herët nuk e kuptoja, motiv i cili ndoshta shkonte thjesht me pasionin dhe mbetej me aq, një moment dorëzohesh dhe nuk më bënte përshtypje. Megjithatë, Luis ka qenë një nga dhuratat më të bukura që jo vetëm unë kam përjetuar, por besoj çdo nën, çdo femër do ta përjetonte si një dhuratë të Zotit, një dhuratë të shenjtë që ka rëndësinë e veçantë jetës. Pasi ju dedikova djalit një moshë shumë të re, krejt rastësisht i jam futur medias, shumë rastësisht në një bisedë me smish, po në Agon Channel. A, në Agon Channel? Po, ka shumë... Po, dhe aty keni punuar bashkë, bie? Po. Një bisedë mes Mikeshash me Andet Aradin rastësisht dhe kështu unë... Audicion, po. Unë i besoj gjithë një rastësis, gjithë një eci me parimin që rastësia është mbreti kohës, nuk dihet asë njëherë se qëfar të rezervon fatija apo mundësia. Kështu nisa pas rrugtimin për pos dilemave dhe dyshimeve që kisha... Po nuk kalove me njëherë të klajme, të këtë edicionin lajmeve, jo? Ishte, ke moderuar emisionet të leta, si... Të ngjashëm me legjendën. Ka një fazë, Arjon, pa diskutim që të shkosh ndoshta në departamentin e lajmeve, pa diskutim që duhet ndjekësh një cikël aq më tepër kur nuk vjen nga fusha e gazetarisë. Pra, pasioni im për median ka ardhur paralelisht me dëshirën time për të investuar në të, por unë nuk kam studiuar gazetari, unë kam studiuar histori, një profil tjetër, merresha me arkeologjinë më herët. Pra, ka një kishte një sfidë gjithsesi dhe për të mbërritur tek departamenti i lajmeve edhe pse unë e dëshiroja shumë, patjetër që do duhet të kaloja disa etapa, disa faza. Dhe mundësia më e mirë ishte të nisja ndoshta nga programacionit, shikoja mundësit të provoja veten se cilin nga ne ka nevojë. Ke bërë programe të rëndësishme aty, nuk është se ke bërë programe të një niveli të dytë. Referohemi Antilope që ishte një nga programet, themi, kryesor, me ato u lançua, po. Po, u lançuan, pra pati vërtet një rëndësi veçantë. Megjithatë, ajo më dha një shtysë për të besuar në vetvete, se mund, pse jo, as kush s'ka as gjë më shpërpos besimin që kemë vetvete, duhet të kesh edhe një mbështetje, një besim të këtjerët, një besim të se ti mund të dalësh. Dhe mirë njoje më vonë. Po, edhe teksa unë tentoja që të koordinoja veten dhe të kanalizoja në sektorin e lajmeve, pa tjetër që bledi për posë ndoshta ka patur një hezitim nëse të dhja dilja, po jo, por gjithsesi kishte bindjen se munde, unë mundesha. Dhe kur më ka dhënë lajme në që duhet të dalë në transmitim në lajme, unë ndërko bëja prova, sa herë më pyes të asë njerë nuk ndjesha gati, kështu që e kësha marë shumë shtruar, dhe një mbrëmje madje u kryua dhe pak tension. Më merë në telefon, thotë, nuk kam zgjidhje tjetër, do t'jap një lajmë, ndoshta që s'do të pëlqej, pra ma ktheu në një moment disi pak më dramatik. Dhe pa tjetër, për shkak edhe të ndjeshmërisë time, u preka, se me ndova, okej, ndoshta, nuk u kam pëlqyer në prova, dakord, ka sfidat e tjera që unë mund t'i jap mundësi vetës. Dhe e morat mirëqenë që nuk do nisja lajmet. Dhe në fund, me batutat edhe shakat, që mbart bledi në vetë vetëm, thotë, po, kemi vendosur që
Noti mësohet në ditë, kështu që nesër jeni transmetim dhe kjo është pak e sigurt. Pa, jo, pa, dy shpull aty. Ishte një shpull, pa, ishte një shpull. Jo, i tash nuk mundem. Jo, ndryshe ta nuk bësh. Vazhdojun me pyetjet se shumë interesante. Po, si ka qenë edicioni i parë? Edicioni i parë nuk e mbaj mend. Nuk e mbaj. E ke fshir. Isha totalisht, domethënë, empir, emocione, dridhesha, më bënte zemra bam, më dukej si fundi i botës, bledjani qeshte, ishte drejtori informacioni, më thoshte për çfarë ke, s'ka asgjë, thjesht një loj fjalësh, kuptimin, ti e di kontenutin, e di përmbajtjen, e di ngjarjen, çfarë kanë. Ditë lexosh. Po jo, po e kam këtë ngërç dhe... Përgjegjësi e madhe, është përgjegjësi e madhe. I ke gjithë sytë aty. Te një moderator tjetër lëviz me duar, ne për shembull, bëm pauza, e kemi disi më të thjeshtë. Ju të lajmeve, të impostuar. Madje për këtë doja të pyesja. Ndryshe është kur ti lexon edicionin e lajmeve dhe ndryshe është kur ti ke dhe ngjarje live që të përfshin në studio me tematika që ndoshta janë jashtë realitetit tënd ose jashtë pëlqimeve të tua. Ekrani. Ajo është sfida besoj më e madhe. Ajo është sfida më e madhe dhe të gjithë bashkë e dim që ekrani ndonjëherë të bën të qeshësh edhe kur ti brenda vetes do të qash. Në kuptimin ne duhet jemi ata që rezatojmë një lloj qetësie tek shikuesit, një lloj situate, një lloj menaxhimi të situatës dhe për diskutim kur bëhet fjalë për lajmet, duhet të jesh ti ai që duhet të depërtosh tek shikuesi. Po të ka rastisur shumë tërmeti ndoshta në live. Po, janë momente që nuk ish mangë dhe unë mendoj që ja kam dalë, tërmeti 26 minutorit, pa diskutim ka ishën i frikshëm edhe për gjithë, or kur je dhe në transmitim live, ti ke parasysh që çfarë është prioritet për ty në ato momente. Si gjendet në fjalet në ato momente? Se nuk e skalet atë. Nuk e skalet, të vi natyrshëm, do duhet që ti është kaq e kthjellë që së paku dinamikën asaj çfarë po ndodh, ta japësh me përpikmëri. Në lajme nuk ka nevojë ndoshta për shumë fjalë, për shumë ngjyrim, por duhet të jesh sakt. Dhe kjo është sfida më e madhe. Sa vite ke që je pjesë e familjes së Orës, Matilda? Sa vite kam, fakt, një vit, Arjola. Me 31 janar, unë kam dalë në transmitim. Sa thua, pasi me ardhur në mështë? Po. Se dia. Ti po, unë jo, kam ardhur në vanë. A ti po ke ardhur në vanë, se sa Matilda. Si gjendesh në këtë familje? Në fillim, isha pak në ajer. Si kushdo, nëse unë gjithnjë bëj një paralelizëm të atil, nëse ne ndrojmë shtëpinë dhe kemi të njëjtat orendi, dhe i qojmë këto, i spostojmë në shtëpinë tjetër, pa diskutime edhe pse janë tonat, në duhet kohë të ambientohemi se në cilat vënde i kemi përshtatur, në cilat vënde i kemi vendosur, deri sa është psikoza e njeriu ndoshta që të mësohet me një gjithë të re. Më deshko në fillim. Ndoshta mund t'jem pare dhe me syrin që nuk e di lija dot, nuk e di. Mendoj që ka patur skeptik për e teje? Jo, mendoj, po ka patur. Ka patur. Unë e them pa hezitim. E kanë ndjerë në situata konkrete? E kam ndjerë, pa tjetër, sepse ti kupton edhe nëse dikush nuk ta ka shprehur, ndoshta ti kupton një moment që ka një loj hezitimi. Në qyre e flotve. Po të ngjyra e flokëve. Ngjyra e flokëve ka qenë shumë e rëndësishme, sepse unë isha brune, kur erdha, dhe duhet isha bjonde. Edhe kjo, që këtu është dilema më e madhe, skepticizmi, sa do arrija të shkoja. Sa bjonde do ishe. Bjonde në sipërfaqe dhe në kontenut isha brune. Por për te këtyre situatave që të krijohen në vështirësi, ndoshta edhe në paragjykime, cilat janë ambicjet e tua? Ambicjet janë të mëdha. Unë asnjëherë nuk kënaqem me veten, Arjola. Gjithnjë i gjej defekte vetes, gjithnjë pritshmërit janë shumë më të larta se ato çfarë unë arri. Shpesh mes miq, kur bëjmë këto bilancet, unë mundohem që në fund të çdo viti të bëj bilancin çfarë bëra, sa arrita, a ja arrita objektivit dhe ku mund të shkoj vitin që vjen, apo nesër. Gjithnjë mendoj që... Me një janar s'ke ku shkon. Jo, jo. Gjithnjë mendoj që... Me 31 e ke një sotë tja, për jo. Me 31 janë. Që që ti në 2 ditë ke pas ndryshim dhe një vit e kërë nga basë, një vit e kërë nga parë.
Kështu që unë mendoj që në një vit apo në një hapësirë duhet të kem gjithë duhet të vë vetë synim që duhet të kem diçka për ta dashur, diçka për ta shpresuar dhe diçka për ta arritur. Dhe kjo është një moto e cila ka funksionuar dhe vendos prioritete. E përkthyer do të largohesh nga lajmet apo në këto objektiv? Jo, nuk e shoh largimin tim të paktën në këtë strukturë, në këtë natyrë që unë kam sjell tek Ora News, e gjej veten shumë, ende nuk ja kam marrë ato çfarë unë dëshiroj, pritshmëritë mia, në një moment tjetër patjetër që kam edhe unë atë egoizmin tim, ndoshta për të kaluar në një hap, në një stad më pak më lart. Cili mund të ishte një stad më lart për një speaker lajmesh apo për një gazetar të redaksit të lajmeve? Po gjithnjë, ndoshta tendenca në Shqipëri. Dhe duket sikur nuk ka shumë emisionet e politikës. Duket sikur aty çon rruga ju. Po pra, drejt një emisioni, drejt një, të paktën kjo është tendenca, apo ajo çfarë ka rezervuar të themi media në Shqipëri, nëse kemi parasysh gjithë etapat. Pse jo, një projekt i tillë nuk do të ishte keq, një projekt cilin unë e kam në fakt të ideuar në mendjen time, por që ende nuk do zbuloj asgjë sepse nuk kam vendosur se kur do ta sjell. Nuk është konkretizuar. Nuk e kam konkretizuar. Megjithatë është një projekt që është i kahershëm. Mendjen time ndoshta për të bërë disi diferencën me atë çfarë serviret. Urojmë të konkretizohet sa më shpejt. E sheh veten më tepër tek Ora News apo tek RTV Ora? Unë kam nisur lajmet në një media informative, në një media ku lajmi ishte baza dhe dinamika që ka një ekran informativ pa tjetër që tjep sa përgjegjësin, sa sfidën aqë dhe adrenalinën dhe e shoh veten shumë mirë tek Ora News, një ekran në cili... Po. Tek televizionet informative. Po, tek televizionet informative kryesisht. Por, e përshëndes gjithë çfarë bëjnë edhe kolegët e radio televizioni Ora, gjitha programet, iniciativat, pa tjetër, unë i vlerësoj dhe është përshëherë, jam mundohem t'jem edhe mbështetëse. Por zgjidhja ime është informativi gjithsesi. Është televizioni informativ. Kjo vajzë duket sikur ka dalë nga pasarelat e Victoria's Secret, po ndërkohë kaq bukur që e solli edhe të gjithë situatën aktuale, ju mund ta ndiqni në Ora News në edicionin e darkës ka. Po, në edicionin qendror të darkës prej orës 19 deri në orën 20:20. Deri në 20:20 keni Matilda Mcinin. Mcini. Që mund ta ndiqni në Ora News. Faleminderit Matilda, ishte kënaqësi që u takuam për herë të parë në një studio të televizionit. Kënaqësi që u ritakuam ndërkohë bashkë. Faleminderit ju për ftesën. Ju uroj suksese sezon të mbar dhe shpresojmë që sfida të bukura të na presin. Të na rezervojë e ardhmja. Faleminderit po ashtu edhe për ty.